Pra me që u përmëndë emrin, unë faktu kam përbalë një propozim që kanë ardhë nga partitë të djathtat, të cilat pikrish propozojnë këtë formullë që sa po është përfshirë në kod. Kuptohet, këshim propozuar dhe koalicionet si pas modelit të para 2020-ës, për propozimi ka ardhur nga këto parti. Unë nuk i fshijem që dhe modeli që kemi qenë dakord me kërkesën tuaj është modeli gabuar. Nuk duhet them që u detyrova, pa tjetër që e kompromis. Atë që unë prezentova mund të ishte varianti i hersit më të zbutur, por dakordësia u gjetë me propozimi dhe të ekspertëve të opozitës. Kështu që unë e kuptova në fjalën tënde, Fatmir, ti natën e ke më shumë me tut. Pikrisht këtë vështirësi kam pasur unë në reformë zgjedhore, se me këtë flisja, se vinte njëri nuk merrte pjesë tjetri, tjetri thoshte çon nga karriga si jam unë, dhe fatkeqësisht bëhej pamundur gjetja një konsensusi për reformë zgjedhore, se reforma zgjedhore duhet ishte qirëse, kemi shumë gjëra, po fatkeqësisht për këto arsye që ju në një farë mënyrë edhe ti bën eko me fjalimin tënd, ne e patëm të pamundur të negociojmë me një trup të unifikuar të opozitës. Megjithatë, sot jemi këtu ku jemi, formula është kushtetuese, është dhe pjesë e propozimit tuaj, mendoj që të gjitha objektivat edhe të opozitës, pjesë më të madhe të opozitës bazohen. Tashi, a është interes subjektiv të gjithë forcave? Patjetër ashtu është. Çdo ligj zgjedhor ka interesa politike, nuk ka parime. Ligj, sidomos te sistemi, ka parime të çështja e votës, po ka interesa politik të sistemi zgjedhor. Se cili, këtu që flet, ka interesin e ti politik të mos të harrojmë. Faleminderit. Faleminderit, po nuk ka replikë mbi replikën, zotë me dyjo. Ja kam dhënë regullisht fjallën zotit Gjiknuri. Jo, po e përmëndët ju i pari, nuk ju përmëndi. Po jo, pra, po s'ka replikë mbi replikën, se ky është kuptimi, ju luta. Në një moment tjetër, në qofë se ju do rimeret fjalla juaj, pa tjetër që do t'uaj fjallën. Po tani nuk... Po, zotë me dyjo, për procedurë të sqaroj kërkesën e tij për replikë. E para nuk ka asnjë propozim të ketë ardhur nga ne për mbylljet lista. Propozimi ka qenë jo më pak, jo më shumë se sa 1/3, pra nga 0 deri 1/3. Lidhur kjo edhe me koalicionet e përbëra që ka qenë qëllim politik i kësaj opozite për zgjedhjet lira të ndeshme në Shqipëri. Për sa i përket asaj që ka thoni ju, që nuk keni pasur të mundur, keni pasur draftet propozuara nga deputet të Aleancës për Ndryshim, qoftë në mënyrë individuale, qoftë në grup, prej vitesh që në fillim të Komisionit Reformës Zgjedhore. Por asnjëherë nuk u diskutuan. Pse? Se u interesonte që të ruaj kjo rrëmuj deri në fund për të mos pasur një reformë zgjedhore. Dhe kjo është e papranueshme. Të paktën ju dhe unë që kemi qenë antar këtij komisioni, përballë këtyre deputetëve le ta shikojmë të vërtetën siç është. Ky komision nuk ka funksionuar për shkak të qëllimeve të njëanshme politike për të mos pasur reformë zgjedhore, sepse është e qartë. Ju flisni për interesat tuaja, nuk mund të flisni për interesat e opozitës. Por opozita duhet dinte dhe duhet ditë menaxhoj marrëdhënien e saj para se të gjejë marrëveshje me ju.